Thjesht këtu do të bëhet një ka me që me që e kuptoj unë që si zonë e djathtë edhe reali ku është deputeti jonë? Ai i nderuri Taulant Balla. Ça veni është? Ku ndodhet? Apo dhe ai ka vdekur? S'ekziston. Pse s'vjen këtu? Ke banorët, mbështetet banorët, ka marrë votat tuaj. Ça janë këtu? Faleminderit juve. Jam shumë i dinjur nga protesta që po bone. Ne prekemi direkt nga banesat që kemi. Janë shumë të indinjuara të gjitha rrugët tona. Ne kemi objekt atje, kemi objekt këtu, kemi shtëpia, kemi gjë dhe nuk nuk dim nga të shkojmë. Si t'ja bëjmë ne? Të nuk vjen një njeri. Të nuk vjen një herë na japë përgjigje Balukja ne. Ha. Ha. Këtu ka forca më shumë policie. Projekti më më prek shpinë direkt. Shpinë time e prek direkt. Për ne i dinur. Ma prek direkt shpinë time. Mas protestës, policia e shikon këta dy. Në ora 4 marrin telefon paraqitur që ke komisariati se kemi një sqarim ne kemi për dhënë një pyetje. Kemi për të marrë në pyetje, shikon dhe ja të gjitha. Ta. Gjithë janë spiuna e kaleca, ku di unë ça janë këta. Se a thuti se ne po vrasim njerëz këtu. Ça lidhje kanë këto? Kanë marrë dhe minoren në pyetje. Kanë marrë dhe minoren në pyetje. Mesën time e kanë marrë në pyetje. Ça lidhje kanë këto? Hajde se do paraqitesh. Pa më merr ti mua, pse do të harxhoj unë lek? Hajde më merr ti mua. Harxhoj ti si pagun nga taksat tona, vjen ti vërdallë kështu. Rrangëll. Ju thatë që mbesën tuaj e kanë marrë në pyetje, sa vjeç është? 15 vjeç. Po, 15 vjeç. Pa prani psikologu, pa prani ku di unë një anë tjetër që për çfarë do të, ora për çfarë do ta thrash këtë popull? Hajde komisariati se kemi për të marrë deklaratë ne. Për çfarë arsye? Çfarë deklaratë do marrësh? Unë kërkoj këtu e Edvin Kristaq Ramën, qytetarin Edvin Kristaq Rama, të vinë të jap shpjegime ç'po për shtëpinë. Këtë du unë, s'du njeri tjetër këtu. As e ha njeri ato, as me ner. Se s'du të prish gojën. Le të vinë këtu dhe pse, pse, pse du të ma prish shtëpinë? Kush është arsyeja? Kush është arsyeja mër zotni? Kur mundësitë i ke të gjitha? Vinë këta xhandarë këtu, hajde ti komisariat, se a thuti se jemi ne jemi pa punë, të plotësojmë. Tre katër minoreni, jo një. Ça dunë këta me bërë? E i ka tash e që janë këto? Po që pasët të vi unë rrugën Xibraka tash.